Drejtori Inspektoriatit të Punës, Drita Anylli, prezantoi disa nga rezultatet e këtij institucioni për vitin 2015, duke u përqendruar tek gjobat ndaj biznesit, që anulur me 3 herë dhe rritjen e ndjeshme të numrit të siguruarve në punë. Ai ishte këto rezultate si shenjë të ndërgjegjësimit nga ana e biznesit për të krijuar një mjedis të sigurt për punonjësit e tyre. Vetëm gjatë këtij viti, sot mesatarja gjobave për subjektet e inspektuara është vetëm 1%. Kur para 2 vitesh kjo mesatare ishte 4%. Por sot ama, kemi 10 herë më shumë punonjës që përdorin pajisje mbrojtëse individuale për jetën e tyre, dhe njëkohësisht kemi një trefishim të ndërmarrjeve që kanë të punësuar me kohë të plotë apo me kohë të pjesëshme mjeku në ndërmarrjes që kujdeset për shëndetin e punonjësve. Kreu Inspektoriatit të Punës u bëri apel qytetarëve të mos hezitojnë të denoncojnë shkeljet, pasi masat ligjore ndaj bizneseve që largojnë nga puna këta persona do ta shpërsohen edhe më tej. Të denoncojnë çdo shkelje të drejtave të tyre të ligjshme, kodi punës e një, edhe anonimatin e ankimuesit. Sikurse edhe inspektori punës ka detyrim të ruaj të fshehtë punonjësin që denoncon, që ankimon. Apo edhe subjektin në raste kur vijnë nga përfaqësuesi i subjektit. Por hapat e tjerë ligjor duhet të inicohen dhe në fakt ne jemi në shqyrtim e sipër për të ndërmarrë, pra për të marrë iniciativa treja ligjore. Inspektoriati i punës vlerësoi me certifikata ata inspektorë të cilët gjatë vitit 2015 janë dalluar për punë profesionale.